Kam edhe shipe pot, ftyrën se pot asit njejtu në si të këti kush e një e këton shipe kom qefën e qëtu shumë e qafë edhe me për qafë edhe me poth. Se cilin për jush, kush e një shipe këton? Kush nuk e një shipe këton nuk është mosh, këllo nuk është top gjin. Shipe mirë se erdhët, më shpak sa arroba ato temen. Për shëndetje shipe, dhe mirë se erdhët, të një video e re për gaming. Jo vapor, kjo është puna e por. Mirë se erdhët shipe të një loja e re. Ose burgun, ose fitnessin, quat lojet dhe me thonë, ose fitnessin, ose burgun, adin, kur, në që se dënë me shku fitness, mirë, që se dënë me shku fitness, qëtin burg, kush, giga chat, shipe. Ky, pse shipe ky është bo me me shumë TikTok, on shkaku i trupit, që e ka një trup ekstrem, që s'ka nëj kush ma trup ma të mirë se ky, edhe dhe me thonë, ftyrën e ka shme thonë, bre, ka shumë të maru me mirë o vloj. Welcome to the Guantanamo Gym. Mirë se, vish pak, a jena në Guantanamo a, në Amerikën veriore a. Ku morën fitness, apo? Okej, okay, qëtu për me pagu. What? A që shtu pjabën ka kartilës, a bën edhe njerë me po që shpjabën? Okej, okay, shpjabën mu. Security room është dhoma e sigurimit, kjo është dhoma koridori. Oh, okej. Okej, okay, komët e Giga Chat dit shipe. Nuk e di shipa athiret Giga Chat at Giga Chat. Nuk e di që shë pronancovët. Warehouse, këto është për me shkue të kë. Nuk e di shipe na kena me shku në fitness. Jene të i po këta mjetët e vishpa. Këtu që muj me bo? Oke, okay, nuk po prejki shipe kur gjon njëherë se nuk kena orë na me bon probleme këtu në fitness. Oh, shikani që ke foto shumë e forit. Kjo është për mushtru, dhoma e ushtrimit. Oke, okay. Giga Chat. Oke, okay. Gati si ky shipe kesh në fillimën e. Oke, okay, çka s'm pëlqen fort. Mirë, food court. Ktu për me hunger book. Mirë, atëherë. Besoj që na kena me shku ndosht veç pak, po kam qenë mi kontrollo dhomat njerëz se çka ka. Ktu është toileti. Oke, okay, mirë, atëherë pra po shkojna në fitness. Unë e di që në fitness do të më shku më pas edhe më ushtrua, sepse Giga Chat i shipe na rrin nëse na nuk ushtruhemi. Kështu që po shkojna këtu edhe më ushtrua. Që kështë shipe është djali Giga Chatit. Wow, që kjo plaki. Ej, Migja, o lodhe që apë bën? Apo më nëshme bëgë si... Po me hoqim, këta pak po më nomi edhe në... Se edhe më plesnis në të eke, më roki femnave. Se që shto me këtë plonë, se s'po më dojnë kërën kush... Qërët pak me bën të muzgo ja dhe gjës. O, që gënja krojnë sa të madhe poska. Wow, që kanë e këtë mojtin, e ka shumë të hull, e djatën e ka shumë të madhë. O miq, u shtrej dytë o miq se të vynë, se veç me njone nuk dëna ja. A muja dhune me ybnal me vrabu? Mirë, ta kape pra unë njën që tu? A, do që tu mu ullë, okej. Bësha që shmonë të plakë, hape da... Ti e tjalli ri, unë e mo dhe pak, edhe pak para se me dik, po kam qef, mi po qep muskë se, qau aqës. Ky tjetër shqipe nuk ka të ndalur, sepse kjo ja ka lënë edhe ju se në botët për që si dini, po dalë mi jashtë. Jo, që tu po më thot dishka me bo? A që kjo jam unë, no! That's enough for today, I have to go home now. O është bëllë përse tu të me shku shpi, po thot. Tu ku këna shumë i trash, okej. O, Giga Chat, o, Giga Chat, oh my god, po du si ti mu bo Giga Chat, une, qysh mu bo si ti? Se më tha bol për sot, po thot. Week 2, damn man, that was some high quality stuff. Ok, dita 2. Damn, bitch. Përshkojnë apet që i petasht e fitnessi, edhe pjabojnë edhe dësen e shpejt. O, jo, këtu, jo, jo. Mos më dhe që alo është të vrapu kjo. Shikane, shikane, shipe, qysh po vrapon. Në qofë se shipe dë një mushtu në e kush me qëton. Valaj kini problem. Se që kjo djali nuk ka të ndalur. Unë e kum shku në shpi, kum fjet, kum mongër buk. Kjo alo i shkon të vrapu. Ploki, ta shësa e ka rrit krojen. Ua, miq, bre. Maybe you should try exercise in your other arm. Qelë kjo pithet. A dhe krojen ti të ushtraje. Ajde, shipe, tja bajnë. O, oh, ta shtetë shka me ushtru. Okej. Okay. Një, bë në gati. Shtyve. Mos tanin, mos u dërza, bro. O, së është për mu fitnessi. Okej, okay, po jipë në atikje tjetra tash.
Hajde, tash me vrapu. Hajde. Mos më thuaj prisha, e prisha bicikletën. Oh my god, shumë jam tuaj shpejt. Oh, Djeg, pasha zotin! Wow, që kjo shqipe është kur ta Djegish. Kom Djeg edhe kalori shumë. A bën tash me këshirvi? Okej, okay, tash do të me vrapu këtu në treadmill, ha? Hajde. Ta qes sa po du, po du vesh pak shqipe, jo shumë. Hajde tash me bismila. Oh, nalo vlot, ti si... Oh, Giga Chat! No! Oh my god, qa po shë? Oh! Giga Chat! Oh my god, kush ka orën fitness? A bën një foto një autograf? So është e munsh me kush ka orën fitness? Shketa qes vetin foto, ta shet qasha kom hup kila pa Giga Chat! Shketa kështu isha ola e kom e këplonësin. Oh, yes baby, I like! Qështu shqip apeshe duhet apeshe goti si kyën të bo, ha ha ha! Bravo, une të thashtu se duhet me njek plonat e mija dhe rutinat e mija. Rutinat e mija jenë shumë thjeshta. Nimi skileka, nimi pompa, edhe me hongër veç mish, edhe mi pudh grot, sa ma shumë rrugët. No! Tjetë kategori, a mo që ky pa takaloj ke për shpeci? Me po me shti unë e këto ndorë. Këta të rinje ka që mi ko, jash ky vetëm me një grysht. O, mu kajt nona. Jam ju rritër për me hongër buk, po... Para se me hongër buku në vesh që kaj njërë të pastruëm. Ta shumë ja ko... O, oh, okej. Okay. Ta shumë që duke toilet, ja? Po me nej... Ski që mu pastru mërë këtu, këtu është për... O, oh, ploki! Tu fshin! A u lo dhe aq? U është të ngërë, kënë gjë është të ngërë të ndotin. Tu anë të gjë që më vajë. Kinezisht o të full. Kënë të unë ta, u shënë të unë, u zhinë që unë. Nuk i ti që e këmë thonë, veç besi që e këmë thonë diqka. A i gore të nguca, se jam shqiptore dhe une. Une që tu përnaj, besi edhe pak po përnaj se. S'kam pare, ma do të merujt familje. M'kallon gruja. M'kallon gruja, vetëm që e këmë rrit mjekën. Vetëm që e këmë rrit mjekën, oni heki, pro shumë e thjesht është të dvjena peta jo. Mirë, vetëm vazhdo ti, vetëm vazhdo pastrojgj. Qa ko këtua, oh, për mu lo. A mu i mu lo, oh, shit. Ok, mërë se djallë, është adhun jam djallë, qa ko për me breko është, qa ko mututën e pitina. Oh, shikënja shqipe qëfar shpinë, si kur rizi pulës, what the hell. A bën me të këshirë? Po me ne i vesh tashë qëfar six pack, a ki? Ha, që qëfar six pack, a më kë, goti ko ka t'ju thy. I don't want to go in the shower right now, nuk mu i mu lo tash, po thot. Ok, nuk i di shqipe për ma mirë, s'po shkaj se... Po shkaj shqipe t'hoj, di shka se edhe vetë më tha kjo dhe me thon që jemi uritur. E, kur ke kuzhina? Që, food court, ok. O, zët ko ka nisht nush, pash si une. O, du t'me thirë giga qetin, du t'me thirë giga qetin, mi thon. Ec mushtra, ec mushtra ti, bob. Oh my god, shumë i shnosht e koka. Bro, ti duesh me ongër. Po me ne, me ongër. A për shetë që jem sushi, be vesh ështu të thonë edhe sun hupi pishë. Mos ha shumë, sepse të ongër shumë që qështë e bon shumë i shnosht, shumë i trash. Po me ne të ongër, su ne kam pare me bli. Ik mës pasi. Shumë pe pom lak muot. O, ikse pom shë giga qeti. Pom shë giga qeti, shqipe të ongër, myt. Ok, nashtë atut me përësit i shka. Ta shumë që ka që ka koma spori. Sushi, akullure, mish, tak. O, oh, takos. Jo, takos, shumë shtut nga ku që kenë banjo, pas të në të i letë dute. Qëllën pizza me marë një, dy, tre. Ok, pe marë që të të fundit, se ku ka shumë e shishme e pëset njën të abudokën. Ok, njami, njami, njami. Let's eat some pizza, bro. Oh, giga qeti, giga qeti është të mëkshirë. Oh my god, giga qeti është të mëkshirë. No, oh, s'muj me ongër. Oh, giga qeti, giga qeti. Vetëm pak ishtë ongër. Oh my god, skifaj, skifaj që qysh bom si aja atje. Më falë. Hengi. The strange man is offering you some drugs. Would you like to accept it? Kënjeri i panjor, po thë, i panjor. Po më penja kushon që kjo është boba, giga qeti. Po thët është të të ofruhe, po thët drug. Apo dënë me mara jo. Okay. Giga qeti shqipe është të dosh mu më më provoku se kjo është si trejneri jem. Po dënë me më provoku kjo, po dënë me më thonë mu. Apo dënë drog, kinë se me më këshiru ne, a jem qenas jam. A jam i keq. Që që une nuk e pranaj, refuzaj. Sepse, nuk jam une drog i rash. Reject. O, nervëzo i, o, jo prish ftyra. O, jo, si jo prish ftyra, po e pat me më provoku. Ok, ta ju në pizza. Ok. Giga qeti, mos u nervëzo, bro. Ok, e ongra vetëm një asis po muj, mama shumë. Okay. Duhet me shku në shpi tash, po thot. Hej, a muj me të full ty di shka? Did you go to gym to...
Fuck you, ma boni. O, Giga Chat, s'ki faj që po më thu, mos rrime njerës trosh. S'ki faj, nuk ki faj o vlop. Duhet me shku në shpi ta shune, pra. Atër po iki shqipe në shpi sa ma shpejt. Edhe mon, nuk po du mu mor. Po iki shpi shqipe. Dhe me thon, tash është java e re. O, kur s'ku mi që tu, ne po kam qef njerë me in që tu. A, e mbyllt koka. Atër po djetë pëse është e mbyllt, se që tu në doshtë ashtë. Besaj se kjo fitnessi është i Giga Chatit. Besaj që apet ka me shku në fitness. Oooo, Giga Chati, mirë më njëz, King. Mirë më njëz, bro. O, e pas ka ndryshu kjo tash, ha? Njerë ka vrapu, ama i plak i skoka, shqipe. Tërpro po vrapa ju në që të pak. Kejl, shaja ty edhe. Oke. Qyrë në mërë, Giga Chati, me një dure ka kop. Gjallat sen, ej. O, të artë une. Mas po dënë me më thonë, shaja pak ma shpejt. Po nësë në mujë si ti, o, King. O, kryt për mas. O. Qikën e shqipe që mundet me bon kjo, kryt për mas, a unë su ne bëjnë kështu. Vetëm kjo mund e bon këtë sen, okej, okay. Me shku në mula po thë tash se e më njërësit. Okej, okay, atër pro mula, Giga Chat, unë përshkaj mula, okej, okay. Edhe, tani vija pet, po menej, jo, nash ta shkaj shpi, nuk e di. Shqy që përshkaj mula ta, tu shiken toj let me sa e di, dhe me thonë bash, është e lidh, me shku mula, okej, okay. Let's go, take a shower, okej, okay. A u lu dhe oqë. Ka pak oqës. A kje orë mullosë ta, a ditë si e loë atin, pëse s'mullosë që dhe ditë, i rëmbut për t'vi. Ma stanin ty, okej, okay, që kjo apeshe kjo vesh në tush po rripa, peti t'vi njëra. Nuk ka lidhe sa e loësh, rënsi është, a je Giga Chat, okej. Okay. Oh my god, du t'pak mullosh i pëse pëse për na vjen njëra, edhe njërësët. Okej, okay, shumë fort, shqipe, shumë fort. Oh, kusht më këshyri? Oh my god, dikush më ka këshirë për përmasit, mi ka këshirë. Kusha është? Ha? Oh? Giga Chati! Pse për më këshirë, bro? No, së është e mu që pëtime më këshirë mu. Pse për më këshirë është Giga Chat? Oh, u shduk? Giga... the water doesn't seem to be hot enough. I should go to the warehouse and adjust the water pipes. Uj, po thot nuk është shumë i nxit, është i ftoft. Qka i po thot talëshaj ati dikun? O, oh, edhe Giga Chati për s'karën mu lak to. Okej, ta këshyri pak. Shqipe Giga Chati nërvëzohet në qo se une nuk i bëjnë punët si gjduhet. Së kjo Shqipe mu më ka shtin fitness për mu bo si kur aj. Që tu tash ta këshyri mi. Caution, very hot water. Kini kujdes uj shumë i nëzejt. Talëshoj krejt matë nëzejtë në në që egzistan. Sepse unë du mu la me ujtë nëzejt, a jo me ujtë të të mu mërdhin jo vla. Giga Chati po këshyr me kursy shqipe, po jo. Nuk ka me kursy në përkësi situata, fitnessi duhet full. Kushon të bërtit mërë? Oh, oh, ja kumë që ujnë e nëzit shumë. Oh, Giga Chat më falë. Oh, në në të kërë që më këtë po. Oh, që më këtë po. Oh, Giga Chat, mësë në vëzë, mësë në vëzë, bro. Oh my god, unë në vëzë shumë, mas. Oh, no, Giga, no. Të lutëm, do zemrën. Do zemrë ti e popa. Mos. Oh, Giga Chat. Oh my god. Qaj bona. What? What, Gjall, kukëm? Oh my god, e kum që qaj kum bo këti, e kum shkrin. A me synë za kuka kum këtu loa? Që shmëre? O, shqipe, e kum bo një pun të kjeqe. Giga Chatin e kum dieg me ujtë në zeta, adin sa i keq ko mu bon kytash. Ko me më rej, shqipe, e ti që ko me... What? Qajm të bo, mërë, Giga Chat? Qa ke bo, Giga Chat? Unë nërvëzu shumë, s'ka faj, o, oh, së qaj kum bo vetit. Që oh, qaj po s'ka bo ati plokit? A dëshira e këti plokit u konë me nëzon një fema në pleçni? O, oh, së që... Oh, Giga Chat, no! Oh my god, e të Giga taj të të... FBI, open up! E të Giga taj të të sleeping on a banana, FBI kicked in and arrested you for killing 4 people at the gym, so you went to jail. Vetëm pak, po thët pasi që Giga po thët fshiti, rëshqiti të banonja, FBI po thët ka ardha ty dhe t'ka arrestu ty që pse i kemi të 4 njerës në fitness. Edhe kishku në burg. Vetëm pak,
Mos më thuj se kje loja i ka dy përfundime. A pe mani shipen men kër Giga m'ka ofru mu m'ka thon apo dhën drog. E une i kum thon jo. Qfar shipen që se e lujnë edhe njerë që t'luj shkojnë atë qaty, ku t'më thot apo dhën drog i thën po. Hajde ta provojnë atë që pëndu tash apo boti i mire. Tash e kena pro me hunger buka pet. Po shkojnë edhe po morën për njejt pizza apështë atë të shas poska. Dhe më thon ka po besoj që vish pizza kena me mor. Kështu që po hojna, pe hojna një. Hajde Giga, okej, okay, pe o dhe një. Disa të vjena ju në vesh, ho, hajde dhe një. Hajde dhe një. Ma shpejt, o, zë ta ho, shpejt, ma shpejt pare se me orë, vajni të më shetë që e kumë hongër. Ta shëtë ta shtë ta pranaj për drugën, ta këshyri qa po ndo dhe po ndryshon story. O, mos më thuj që për... No, Giga! Qysh ke mojt... Qysh mëre Giga ti nuk i e kësi? A mos ke dosh nashta me ma bon për me pos ma shumë fuqi. O, zot, a e dita që kom e ndryshu krejt loja, e kom dita. Më ka qit krejt në tjetër vend, tash, a thash kom e ndryshu krejt loja. E disha që kom e ndryshu krejt loja. Ku jemi kështu? O, një qelc. Dhe me thonë kena ardhë shqipet të dhoma e sigurimit besaj, adin? Këtu nalt, une me sa i di. E kena morë një qelc. Oh my god, nuk e di kjo ven, ka për na qënë, është kogja... Shme thonë, vetëm pak të... Shka u bo mërë? O, oh, Giga qëtë të ardhë! O, oh, Giga qëtë! O, oh, Giga qëtë! Të duha shumë të shpirtin! No! What, a pet më kthej këtu poshtë? Vetëm pak, që dhe me thonë nashta duhet ti të shka me bon. Vetëm pak pro, vetëm pak se pro. Oke, okay, një këtu mrena, e marë qelsin. Edhe duhet me shku, dhe me thonë pare shkova. Vetëm pak, pare shkova që anë e tash përshkaj qenina pro. Oh my god, qëto ekstrem ka friksu pasha zotin, what the fuck? Giga? Dull, ma i kjerë se qështë e komenu, vetëm pak, a mu i pra me shku qene ka dira dhe me ik. Po s'ka këto ven, ka me ik. Sakic? Aaaa, ta shpedi me që Sakicin duhet me jek qata drosat. Aha, vetëm pak, merë qelsin, hape diren, ta shkë qenena dhe thaj vish drosat, që ta shaj vish vjen. Thaj, thaj, hape diren, ik. Oke, okay, jem tu ik, hape tjetren. Thaje. O, sa të përmas e kam. Thaje. Ik, ik, ik. Ik, ik, edhe sa dyre janë nuk e di. Oh, oh my god, oke, okay, jena tu ik. Qitu? Ku me ime një vend? Oh. Ku me ime një vend? Giga qëtë. E, këse push. Ok, su. Oh! Nësit mizave. O, zëtë s'kun po loj ma t'lizishme dhe ma i gore. Ti po thët kish pëtu, mirë po përfat keq, FBI po thët e kanë thyrë dirën, edhe t'kanë arrestu ty, sepse e ke myt një bisht pa fajshë. Ta me thë shqipe ma si t'miza dhe bam, ja ku m'fut ftyrës edhe ku myt shqipe Gigën. Shqy që apet FBI m'ka arrestu mu, po thët se e ke myt, adin pse, se ky nuk e kanë ditë storin. Kështu që shqipe që ky kon fund i kësoj lojës, mjë ka zdu shqipe drejt ka funi, nuk e kom prit që kom u konë që ka që frikshme, pasha zotin. Mirë për të me thonë që ashtu pëndodhë kanë qo se ti pe merë ke drogën, kështu që drogën më se merë një kur. Mirë pa apet shqipe shumë pak njerës kanë me kuptu që storin e qësoj lojes. Që i bjen që se ti nuk përdurish drogë njëtën tonë, adin shkën fitness, ki mu bon si Giga qëtë. A pe kuptani, logika në pak. Mirë për që se ti shqipe nuk e dën fitnessin, mirë është me sa në të këshia me drogë për shemull, këshure qatë gjë, ka dhe kuptim kjo loja kush e kuptan. Kështu që shqipe në që
qoftë se ju ka pëlqyer juve kjo lojë, nëse ju ka ardhur pak hajgare, edhe nëse po dëni ju krejt, mu bon si Giga Chat, atë shipe mytne me like, komentoni krejt që po, edhe më sarën çash me moda me bo subscribe. David Dënerosi, rujt Zoti, dhe pasoj falim të ishin të gjithmonët e një juj. Miro pafshim, do shihemi shumë shpejt në video të rallë që vinë. Miro pafshim, shipe.